me që lim për të dhe një loj paralajmërimi, edhe për fakt të informacioneve që kanë që raportet dhe marrëdhëniet e Gjurić apo Vučić vazhdojnë të jenë intensive, të afërta dhe janë pjesë një skenari. Kjo është dhe në vigjilje të vizitës Escobarit në Ballkan, përfshive Prishtinën dhe Kosovën. Në fakt është për të ardhur keq që faktikisht tem e negociatave dhe bisedimeve duhet ishte pa tjetër masakra e Banjskës dhe grupime terroriste për të sankcionuar Serbin. Një gabim i zakonshëm, i vazhdushëm dhe përsëritës i Albin Kurtit ka bërë që Banjska të harrohet dhe në agjend tashmë të jetë heqja e dinarit nga qarkullimi. Pra, Albin Kurti vazhdojnë që me veprimet e ti gjithmonë të zhvendos vëmendjen dhe konfliktin nga presionin ndaj Serbisë ta kthej tek shteti i tij tek Kosova. Sot duhet kishim një Serbi të sankcionuar dhe jo një Kosovë të sankcionuar dhe Albin Kurti duhet kishte më shumë durim për të pritur për të vjel maksimumin e pasojave që soli Banjska duke tërhequr mbështetjen ndërkombëtare, duke kryer përplasjet e reja me Perëndimin, bën që ajo masakër dhe ai konflikt i Serbisë, qoftë me Kosovën, qoftë me Perëndimin, të harrohet dhe dalin plan dytë. Unë di keqardhje që Serbia ende nuk është e sankcionuar. Unë di keqardhje që nga gjithë llogarit që është bërë nga ekspertët e huaj, Kosova ka humbur 420 milion euro nga ndihmat e Bashkimit Evropian, për shkak sepse është një vend nën sanksione, dhe sigurisht që vonesa e dialogut ka favorizuar Serbinë. Serbia dhe Beogradi janë duke pritur që Parlamenti Evropian, i cili ka zgjedhur së shpejti në fund të pranverës, të dominohet nga forcat nacionaliste, ekstremiste, euroskeptike, të cilat janë pro-ruse, dhe të ketë një diskurs të ri politik anti-shqiptar në parlamentin. Në zgjedhjet e eurodeputetëve në Parlamentin Europian, pritet që shumë forca nacionaliste, ekstremiste, të cilat janë të lidhura me Moskën, duke përfshirë nga partitë gjermane, partitë franceze, partitë italiane, partitë holandeze, të cilat dihen zyrtarisht që financohen nga Vladimir Putin dhe kanë lidhje me Rusinë, sepse objektivin kryesor ata kanë shpërbërjen e Bashkimit Evropian dhe krimin e shtetit komp. Dhe për këtë i është dashur sponsorizimi nga Rusia, e cila ka interesat përbashkëta me to. Dhe në këtë kuadër Beogradit i intereson të vonoj dialogun me Serbinë, gjë të cilën ja ka bën të mundur Albin Kurti. Nga ana tjetër Beogradi me zi pret dhe Vučići që të rrëzohet Bideni dhe të vi sërish Trumpi, sepse dihen marrëdhëniet e mira të Trumpit me Vučić dhe me projektet e tij për Ballkanin. Dihet shumë mirë që Albin Kurti në fushat elektorale bëri thirrje për të votuar Bidenin dhe jo Donald Trumpin, dhe dihet fare mirë që Albin Kurti në vend vazhdon të forcon të marrëdhëniet me atë që bëri thirrje votoni, po. I shkatroi marrëdhëniet edhe me Bidenin, edhe me Trumpin i cili mund të vinë në pushtet.